Një autobus me 41 persona në bord i linjës Athin-Tiran ka humbur kontrollin dhe është përmbysur në aksin Gjirokastër-Tepelen. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 4:40 minuta të mëngjesit të ditës së sotme, tek u i ftohtë, ndërsa autobusi kthehej nga Greqia. Nga aksidenti u lënduan 31 persona, mes tyre një fëmijë 1 vjeç, të cilët u dërguan në spitalin e Gjirokastrës për kurim dhe gjendja e tyre është e mirë. 10 pasagjerë nga 41 që ishin në autobus nuk kanë pësuar lëndime. Të plagosurit kanë pësuar dëmtime të lehta dhe shpjegojnë se kur ndodhi aksidenti ishin të përgjumur. Ngjarja unë isha si përgjumur. Po. Sa më të kam qenë me atë. Kur ja dha autobusi bamë për plas, u qa autobusi prapë dhe la marina, bëjë për plas e rrëtë dhe ime 2-3 rrëgullime, edhe unë da ljuhu. Fati jo, nësë me ranë ljuhu në farë. Ju e ishit në gjumë apo ishit zgjuar? Jo, gjusë për gjumë. Edhe isha ka funin dhe nuk shifësha ka funin, që të them që se si ka qenë, ka qenë për shumë shoferi, ka qenë nësë nuk e ka shkoj. Nuk du të angërgjish për jetë. Ma isha gjusë qumë atë, isha ka fundi, vetëm kur gjova që i po klasë, për e sartë në majo dhe ranë të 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 dhënat flasin se shkaki aksidentit është bërë shpejtësia dhe lagështia në rrugë, që solli daljen jashtë kontrollit të mjetit dhe përmbysjen e tij. Sipas dëshmitarve, autoambulanca dhe policia mbërritën menjëherë në vend ngjarje dhe se aksidenti mund të ketë ardhur nga futja e autobusit shpejt në kthesë. Autobusi aksidentuar me targa TR-5631U drejtohej nga Ilia Filos, 50 vjeç, shoferi i autobusit të kompanisë Komatas, është shoqëruar për në ambientet e komisariatit për të marrë në pyetje.